aftësi se kur ti të vazhduash sprastie pa punëme, unë aktivizoj nga dorët e gjithë përbindësha të nivelit të 10 dhe më lartë. Tani do të tregoj vërtet fuqinë e makinerive të shenjta perandorake. Çfarë po ndodh? Shpajturi në fush, makineri e shenjtë perandorake mision. Makineri e shenjtë perandorake Elion. Makineri e shenjtë perandorake Radion. Makineri e shenjtë perandorake Gabrion. Dhe për ta mbyllur, makineri e shenjtë perandorake Sandajon. Arriti të thëriste 5 makineri të shenjta perandorake në një thirrje të vetme. Çdo përpjekje për të shpëtuar qytetin e ri të dominos është e kot. Pra kështu ju pse ky është realiteti dhe nuk mund ta ndryshosh. Për shkak të aftësisë së sprastisë së papunëme, pikët e sulmet të përbindëshave të një shkojnë në zero. Sidoqoftë, Mision, Ajon, Radion, Gabrion dhe Sandajon nuk mund të shkatrohen gjatë luftimit në mbrojnë nga dëmtimet e duelit. Çdo përpjekje të vjetuar në këtë qytet është e kot, prandaj përgatitu ju pse, sepse ky është fundi vërtet për ty. Shumë mirë. Sulmoj dërgojnë në sanës se jashtë në makinerinë e shenjtë perandorake Mision. Ai është gati të bëjë goditjen e parë. Si do të mbrohet ju se? Në fushë janë 5 makineri të shenjta perandorake. E unë mund të përdor dordolecin e copsës së hekur vetëm një herë. Nuk e di se çfarë aftësie mund të ketë Mision, por të ta zbuloj më një herë. Atëherë, ju pse, unë jam ti, ose më mirë. Atëherë, ju pse, unë jam ti, ose më...